Do të shkojmë live tani me kryeministrin e vendit zotin Rama dhe ceremoninë e posaçme që zhvillohet tani në kryeministria i pret homologun e Luksemburgut. Ja e shikoni përmes pamjeve të drejtë për drejta, nis pas pak takimi mes palëve kokë më kokë në kryeministri dhe më pas në 10:30 është parashikuar konferenca e përbashkët për shtyp. Ministri i Luksemburgut, të broja e nderit, për të erë të arrestuaj, do të arrestuar. Komandë të broja e nderit, kapitën Ballu. Okay. All right.